Atmosfera është shumë e mirë. Këta që dojnë tokën dardane, kanë ardhë me vullnet dhe dëshirë, që të pregaditemi për në dy ndeshjet e radhës, cilat nuk janë asnjëherë të lehta. Me Bullgarinë e kishëm para tre javë ndeshjen, dhe krejt në fund në barazu rezultati, po mendoj që edhe kësaj here, gjasat me Bullgarinë dhe Izraelin janë të mira. Pa e nënçmu, mirë po këto nuk janë sigur çfarë janë Gjermania dhe Polonia. Edhe ata na njohin tash më mirë, edhe na njohin më mirë. Kemi mungesa, mungon Andi Hoti, shkaku i kartonit dhe lëndimit, mungon Arnur Hasani, shkaku i lëndimit, Miljot Avdyli, cilë kanë qenë herën e kalume, dhe me thonë. Mirë po, është mundësia për këta tjerë që janë ftu, që ta tregojnë vetën dhe ta dëshmojnë në këto raste kërë mungon dikush edhe fitohet vendi dhe pozita. Dhe nuk jam i thare asoj kur për andesheve me fol për rezultat. Mirë po, sigur të është do të bëjmë matë mirën, dhe do të ajo për maksimumir për me arrit rezultatin e mirë. Sa të sajmë i grumbullu, besoj që akoma s'kanë arë gjithë letartë. Mirë po do këtë atmosfera, janë disa letartë tri, për shumica janë që kanë qenë edhe grumbullimet e kalume. Shpresoj që do kemi sukses këtë në dy ndeshjet e ardhshme. Po na mungoj shumë foti, pasi që e dominuam shumë lojën ndaj tyre, por në minutë fundi po ashtu morëm dhe karton të kuq, edhe ajo na ndikoj shumë në mbrojtje, dhe na morën një pikë, por besoj që këndej që do dalim me sukses, do i morim 3 pikë plota. Sepse e shoh që jemi edhe më të përgatitur se ta dhe jemi më të motivuar. Gjithçysh duhet i morim 6 pikët edhe me Bullgarinë edhe kundër Izraelit, sepse jemi të gatshëm edhe kemi një grup shumë të mirë me gjithë lojtarë, po ashtu jemi edhe të bashkuar dhe shpresoj që do kemi sukses.